Në këtë realitetin tonë, ceremonit mortore janë kufizuar në kohë dhe pjesmarje, por nuk ndodhi kështu në ceremonin e përcjeljes për në banesën e fundit të Artur Bujarit. Kështu do të shkruante Bujar Qesja në një shkrim kushtuar një tjetër ikje në Durrës. U bashkuan të gjithë në lamtumirën e 68 vjeçarit, njeriu të mirë, njeriu që i bërin derë qytetarisë dhe emancipimit shoqëror, njeriu që marrëdhëniet kapitaliste në prodhim i ktheu në marrëdhënie njerëzore dhe miqësore. Ky ishte Artur Bujari. Në përcjelljen e tij për në banesën e fundit ishin më të mirët, ata që i japin krenari qytetarisë dursake, duke mbajtur peshë mbi shpirtrat e tyre, një qytetar po aq të mirë dhe të vlefshëm me emrin Artur Bujari. Aty vije i re përfaqësues të ndryshëm të politikës, të biznesit, të shoqërisë civile, ishin një dhe vetëm një. Emri dhe puna jashtëzakonshme në dobi të vlerave dhe e curisë shoqërisë e Artur Bujarit, që kishte arritur në ato pozicione që nderin që ndjenin, respekti dhe mirënjohja që shfaqin, ishte e përbashkët. Kjo ishte e fuqia njerëzore e Artur Bujarit, shembulli më i përkryer i përkushtimit, duke dhënë nga vetja çfarë do, dhe sidomos për njerëzit që i hithnin mbi trupa krushte dhe nga toka e Durrësit. Krenar fëmijët, bashkëshortja, motra, vllajt, afërmit, miq dhe shok për Arturin, që mbeti deri në fund i madh, sepse ishte i thjesht dhe mbeti shumë modest për para mençurisë. U ndam nga Artur Bujari për të qenë bashkë tër kohën e frymarrjes, të asaj frymje që na lidhi kur ishim në frym, ky djal zotni, pa diskutim nga më të mirët, vet deri yn, do të shkruante Qesja. Varimi madhështor, duke e kthyer Artur Bujarin njeriu referues për t'ia shpërblyer respektin, menderim dhe për ulësinë më të madhe. Zakonet e mira shqiptare të të qenërit bashk në lamtumirat e fundit të njerëzve tan janë ende të fuqishme. Këtë e tregoi varimi prekës dhe emocionali Artur Bujarit, që i dha jetë gjithçka e që bëri, krijoi dhe një ndër to pema jetës atje në shkallëmur të Durrësit. Adrianet Televizion shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes.